jo në Europë në sotme, po as në faqet e kanunit moqëm, nuk ka gërm të shkruar mbi bashkëtesën e qënjeve njërzore që justifikon ato reagime aq të ulta. Edhe gjaksit kanuni i jep 24 orë qetësi në besë, ndërsa ju nuk pritet dot as 4 orë për të shtuar bombave terroristëve, aktin e dhunës suaj të pashëmbullt verbale ndaj njeriu që ishte objektiv i terrorit. Ministrit Brendshëm të Republikës Shqipërisë. Ju kam kallëzuar për shpifje për shkak detyrës dhe ju kam sfiduar t'i provoni përpara gjykatës së lartë akuzat tuaja sa qesharake, aq të përbitshme. Do t'i shkoj deri në fund atij procesi dhe nëse ju do të provoni sa do pak, jo të gjitha, sa do pak, nga tërë ato hatara që ju kanë nxjerrë, hapësira që e quani goj, unë do t'jap dorëheqjen dhe do vijem në dispozicion drejtësisë. Në të kundërt, ju do të paguani çmimin e kësaj politike të turpshme. Por kaq nuk mjafton. S'mund mjaftoj. Këto nuk janë sherrë në familje, as sherrë mes komshinsh, dhe ne jemi këtu për të hapur gjyqe me ju, sa herë ju jashtë nxjerr goja juve, ato që ju prodhon zorra juaj politike. Është ky këtu që e ka zakon të fërkoj duart, kur tjerëve ju bien fatkeqësi, kur krimi kërcënon, kur krimi godet. Ky është jo vetëm fërkon duart, po edhe e urdhëron krimin të veproj. Sikur ta kishte në dorë, të gjithë ne këtu sot do ishim burg. Dhe për gjyqin po i them që të përgatitet, po ja bëj favor. Nuk do të jetë show, siç e mendon ky zotëria. Pregatitet, sjellin gjykat, tabulatet e telefonave, testin e drogës kryeministri duhet ta bënte sot dhe ta bëj që ta marrin vesh shqiptarët, sepse flet nga një orë e gjys, nga një orë të qare këtu dhe në fund fjalimit zbardhet. Ishte tritoli zarf për ministrin e brendshëm dhe kjo është një gjë shumë e keqe. Për opozitën, për pozitën, për shoqërinë dhe gjithë vendin. Kjo është një gjë e papranueshme e dënueshme. Në një farë mënyre të hidhur, këto janë paralajmërimet të krimit. Se kalove për qeverinë, se ke kaluar vinë kuqe. Sot vendimin e merr krimin në Shqipëri. Një situatë që sigurisht nuk është e lehtë për mua personalisht, për familjen time, po besoj nuk është e lehtë as për qytetarët. Ka një prirje të jetë dhunshme për të destabilizuar jo pak rendin dhe sigurinë në vend. Bota e krimit duhet marrë një mesazh nga ky parlament, dhe që është të dënojmë në mënyrë të përbashkët çdo kërcënim jo ndaj Sajmir Tahirit, as ndaj ministrit të brendshëm, po ndaj çdo qytetari. Ne jemi këtu dhe unë me më shumë fortë si jam këtu për të bërë detyrën përballë qytetarëve dhe për të garantuar siguri